Kari. Ja, s'na kari. S'na kari me lyp, më dha. Ore, ku e ki ble këtu gjana, kush t'i fali? A shëp sa e bukur është. Ore, ka, çka janë këtu sa? A shef, Louis Vuitton komplet, valla, faker. Victoria's Secret, ato, mëse ke marrë të Victoria's Secret? Marka. Ro, pa shkok familjes. Ama men kur mi mora atletet më karë. Po, unë kam shok. E shakare. O met, qa dhurate të më bësh, më dha, ta kem dhurat nga ty, më dha, i dhurat s'ma ke bërë, gjithë të vite shok, s'kam prej erë mbese i qifsha motë. Ora, ata që ta fal, ata që ta fala, ta fala. Po mirë, ma, do të them vetëm i llaf, o shoku, do të them vetëm i llaf. Edhe du të jesh serioz, pa shkokën e kalamajve. Po, ore. Atë kam prej në herë në besë, më dha. Si the? Atë kam prej në herë në besë. Vetëm kur s'ke pas mundësinë, se për ndyzi e ki qirapt. Shavari kars. Sa ka e qërë. Vetëm se s'ke pas mundësinë, dhe të Vetë kur s'ke pas mundësinë. Rëtë me Rëtë me të qashtu, në në motër, pasha kokën e djalit. Me më dhënë 2 milion euro, më vdek çuni, nuk të presin besë. Jo, nuk më prek në besë, aty ma fut sharë në fyt. Ma e kokën për 2 milion. Për 2 milion isha vra vetë. Acit, kejt, acit. Për 2 milion. Karti për 2 milion. Për 2 milion euro kisha vra të arë bukur. U më zhduk ti Për 2 milion kisha fut plomi në karë dhe vetë e diti, s'ke nevojë me të dorë tjerë. Ore ti e atë shkarë, se të kishin thonë ty 5 milion ti pikëzimin t'ja kishe fut vetës. Edhe vetë se kisha fut, e kisha shirë. E, di unë sa trukit ti pra, do të them që ti mbret. Po jo, ja i mora këto 2 milion euro, burr vari karin që i dobër. Ta kaj, dy shumë. Ta kush, ike. 20K do ky të bëhet, thot. Kush me u bërë, të shifsha rëp në pill, o të shifsha gru në pill, ky apo unë me u bë? Kush me u bë, a dukem budallar, të shifsha motrën në pill, O kar, mos i viktim komentues, o kar. Ore, unë në futa me ty aty pse? Por, Se ki instinktin e killerit tani, se si shavut me ty, o kar. Na në motrën më thuj më vdek familja ta ver rriesh, kush është e E një di, ore, po na në ikëm, po, motrën ik, rriesh. le, le, mos vraj miletin kot. Ore, po, aty si kush ma ke sot malli, se Escobari për parë kush qenë i ri pa mjekër. E kur u bën edhe ti me tall karin edhe ti. e ti, ja, ja, Kur u bën edhe ti o kar me tall karin. A vasha po, me kuptim kështu o bisha, o problem, jo a shumë Ai si ti ka menon po ti. ftyrën, apo të qyra si boni ftyrën. Ore, Ej, çfarë- dy minutë. çfarë të ka Tani qenë jo vlla, malli? atë dhuratën, pse s'ma solle i qifsha rëp në pillën? Bë burri për i motorre i qifsha mot. Unë të betova në kokë trime që e jotja është dhurata. Po ku është e jotja? Ku pillë në sëmës është? Jashtë ore. Ku jashtë markar? Unë e du në allian, s'ha jashtë. Po thashër kar bëre Po nuk e du më atë motor, o vlla, nuk e du atë motor, më vlla, nuk o shok. Nuk jam unë tip që me marr unë ç'a doj kari ty, unë marr ç'a do kari mu. Transportin e boj unë, o vlla, mos u trem për transportin. Ore shok, pa a dhuratë e keq është? O vlla, nuk e du atë motor, më duket vari karin, o vlla. Ore publika, ngjoni shpejt. O publika, do me mble motor, po do me mble ç'a i do kari këtit, jo ç'a më do Ore kari. publika, ngjoni shpejt. Ore ka dhënë plaku 2 lek bythqirit e burrë. Ka i vet janë qef vari karzit, ka ble pista, normal që i vet janë qef. Ja, kam shit pistën. I ka ble plaku pista. Po. Ja, ore, s'është kaj, s'është më Po nuk Ferrari. të vjet turp. Jo, më kot për mua bet, nuk të vjet turp 40 vjeç i kërko plakut makina apo. E ke bërë atë plakun e ke bërë atë plakun o vllai me tensione e shifsha rëp. E ke bërë plakun me tension mor vari Ku e kars. rrun, ku e rrun kari jam plakin për një Po pista. qa e rrun karin, bli kët, bli ata i shkreti edhe ai, si pret me këshanë po. Ku e E rrun ke bërë plakin, plakun ku me e tension mor vari kars. O ka... Po ja ku e ki tëndin, unë tash. Ja. Më vdek familja. Ja, Unë mos vdesi fare familja aty po. po nuk shifet mirë. Ja ku e ki. Shifet ishe. E ta bani dritë, prit shpejt. Ape lohen të kapim në i lekë. Ja, prit, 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 Moetit vari kari. Prit shpejt. Po S'di sa lek i lash bakshish aty në patigardha ver. Sa kar jam, pi dy gota un kari dhe s'di ça bëj. Bash karje. Po më thonë që ti je kar, po ti kar kar. 250 euro pas kam ngel në çantë, kam shku me 1500 euro, si me sa lek. Si ja rëp të dhe. Dhash sa lek aty në patigardha, dashi. Lekët e popullit, po më kar, po lekët e popullit rrët kari. Këta marrë një llom shpejt. Po çuna. Po na po po. Shia rrot, harxhova i farsolet valla, vetëm hun kam, ja qifsha rrop. Si e me çaj keni përzi këtë madhin, ju qifsha rrop në pjetë, me çaj keni përzi. Ju qifsha rracën, me ça me ça ma sollët? Më sollët me melmuar. Hej, ta vish kam nësa një të lirë, ca sekundë, një lirë për më. Një ca sekundë. Kar. Ora 5 e një si 2000 veta live, si arab. Pero, kar. Qa është, qa është e Ferrari, vari karin, apo? Ferrari, Ferrari, vari karsash. Ore vëlla, o publika, unë ja bëj këto dhuratë, thotë kjo nuk është i Po nuk e du, ma dha nuk më bo, o shok, unë du dhuratë që du, në që është kjo dhuratë që doni ju, jeni rrota kari ju, që është kjo Ore vëlla, 350 kubik është. Pa është kokën e, a be herë, po ishe ka i mirë, pse ka keq. Ja, ku i ki mar, ku i ki marmitat, ma shkruaj ku i ki. Ku janë marmitat, më dha? Ore kar. Pa është kokën e djalit, më dha, që ka ngjyra ime, rë, që ka i bukur. Ore, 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 i ka, i ka, i ka, i ka 500 km, o kar. është i ri fare, me katër shpejtësi. A është me marshe, po, ore, që ne. Po, me marshe është ja ku e ke. Nise herë, apo s'nes, vari karin. Jo, vlla, ka kushita, një këza ke në Zvicër. Po nise më herë, më kar, ka komshit, po ja shiro komshive. Ja ku e ki bishti këtu. Unë të betova, të betova djalin e ki... Atë mirë, një minut. Që ku jeni jo njerëz tu? Hapni pak nga rekordin, se ky është i, i, i pa bes. O Daku, apo ma nis nesër? Jo, po ta nisi tani me Paypal, o kar. Po, si ta nisi ty, hajde, ja ku e ke. Një Ja, minut. me Këto, Ta sjell tani fugonin të vita marrin sekond? ja këto, ja këtë zivin. Unë e kisha marrë zivin, o ma i bukur. A ver? Është alo ma i bukur. Kar, së shumë. E i kam marrë këtë me tërë vari karin. Dua të ngjyrë jeshilën, veç nga ngjyra do ta marr. O vlla, ta ta marr në telefon atë të nis fugonin direkt aty ku je, ço lokacionin. Po, A ta thom tani live o kara? Qa vari kar si jërë. O vaj, mos më rrejër, më thuj nuk ta japër. Po ata o kar, 350 kubiku e kjo Pa kar. grupi pas ka rëtë, që ka i mirë, që ka i mirë, nënë. Pash kokën e djalit sa lek bëm, valla. Po deri 7000 bën. Që kjo ki 350 kubik? Që ka i mirë. 350. Po më jep të dy vari karin, ta kështu. Ja, një, dosh me ta hyp, mos mos më shkretoj pigoje. Jo, jo, hap, hap, hap edhe herë, hape. Ai mos ma kajn. Sa lek mund ta shesim më çuna? Ja, për, jo, sa ja, për për me shit. Jo, jo, sa bëj shaka kar se se shes. Po e shite nuk Sa? ta çoj. Jo, jo, mirë minut, mirë, mirë, po e shite mos e çov, valla, s'ka gjë po. Beton Sa lek kokë bën që nuk e çuna? shet. Më vdek familja nuk e shes, po kot me e di sa lek bën çuna me e shite. Pa problem e shet 7000, se është 500 Pa, km. shti, po. 7000 e shkon, o 350 është do kozak. Pash kokën e djalit, atë vita marr nesër, valla, mos më rrem, valla. Ore ti që e ke kar me zilo, E meritoj e qifsha rëp, të kam bërë njerin më të famshëm, më kar, je më i famshëm i Zvicrës, o rrot kar. Po byth qirë, ja jo ti është ku tash. Unë më kosta Po kisha. ku është i imi, karin pidhi i imi, ku është? Ore byth qirë, narkoman. Ku është motori, më Po dha? ja ku e ke motorin? Po hipen fugon, rrot kar, ja ku është me pa në kamerë, ja ku është në telefon. Byth qirë, o byth qirë. Hipen fugon, rrot kari. Po ta hypi, ta hypi kar ta lidhi ta bi aty. Rrot pash kokën e djalit, atë vita marr nesër, valla. Ore ti kar, transportin ku bën B, o narkoman që e bën vet. Hallin te plaza është e burr, dy dur te ruleta, vari Ku s'ta kari. nis, për kokë O- familje o- po e bën. O, o ta bëjmë Rolls Royce ose vari kari. Ja për ashtu nuk ta nis ush byth qirë djalë. Ca kur djalë është. O ta bëjmë për Rolls, për Rolls Royce ose vari kari. Çfarë ky Ferrari super vari karin, Ferrari sa ju më, na keni rrit karin me këto Ferrarat sa ju. Rap, ti s'ka ju më, është, ha? Pasha kokën e familjes nuk e kisha marrë këtë Ferrari kurrë edhe. E di se s'ke Shumë lekë vari. me i marrë. Shumë Ferrari vari karin edhe, shumë Ferrari lodhëm. Ku ta për ta pini Red Bull shpejt. Ej, o Met, pash kokën e djalit atë vita marrë nesër qatë motorin. Ti betova në familje? Po që je betu më dha, je betu kot më shumë. Ky nuk vë, ky është i keq kozak për ty. Po shky është ferrar, nise jerë më dha, ai nuk nesë dha. Nes Ja me, nuk nes. nes me të shtyme, qia rëp. Në e di. Nize, nëse ky Ferrari nuk nes me të shtyme, ke me më shtym fytyrë. Nize, Me vërtet e ke? nize ta shojmë. Ore kar. O vllai, Ferrari që nes me të shtyme, vari karin. A kupton çfarë lloj Ferrari duhet jetë ai? Ah, legendja, legendja. Hapja motorin ta shohim Fiatin, që vi pas ka çelësat pjeri sëmës. Ja ka ble plaku er bythshirit, ja ka ble plaku. Are Ja ka bo plaku me tension vari karsi. Ferrari, jo, jo, e, ke, e ka ble shkërdhata, e ka blerë, s'kena që me i thonë, hapet byth është lirshëm, se po ta kishte në i shoku, se kishte reklamu. Ta kishte në njëni që hapte. Nise jere, dha. Ka lashët, dha. Po si pas ka ato llampat, më dha, te kroskoti, varri karën, që ky Ferrari Sa me llampa. kilometra kozak? Që ky Ferrari ka nes çekun, ky Ferrari varri karës është, më dha. Që ky Ferrari me çek është, shok. Po pas ka 200 lloj llampash, më dha. Çfarë lampa kozak? Po hapja këta te kroskoti sa lampa, që Çfarë ky lampa? Ferrari. Si më dha. lamp? Çekun, e dha, e fiku, e fiku. Jo, ore vlla vjen, kur e kqyre tani. Tak, tani jeni të parën, këtu e heki. Pema viti 30 njoni. Ja, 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 fiku. Ore koc, gabim jo vlla ja. O vlla, ç'është kjo makinë 280.000 euro me çek neze i shifsha rëp. Kqyre koc. Gjë, gjë. Gjë koc tani, gjë. Gjë, Jepi gjë. gaz je? Që ka me gaz varrikari në pish. Po jo, jo, nuk, o vllai, është super Ferrari, po nuk ja vle vetëm se është me gaz, me rëp shtëpi. E di, nuk ja vlen. A, rëp ta e ke me gaz, vlla. Po. Po që ky Ferrari më dha, la pista me gaz, shia rëp në pillë. La pista. Ferrari me gaz kishin pa në jeri, shifsha rëp. La pista me gaz. La 47 ato karë. La pista tha me gaz. Si që i kam bë Ferrari të kësaj të Rolls Royce të lagjar, shifer. E prit që me Kozak, Shifer, a, ome. Sa kjo makinë? Me krah angleze paska. Ha? Me krah angleze, kar. Kush është me krah anglezër, vari kar të Rolls Royce në krata mamar. Jo më se e ka të vetin Ferrari, ju që shkuni se është Ferrari këti, të rëpte motra plaku medit, pra ka lek me ju thyrë. Po ky është kokër kari, këti ti ka rafatin, vetë se është çuni në biu, se ky do ishte pallkari. Ky do ishte një shofer autobusi, një vari kars. E, plaka ime nuk ka qenë, hajt vetëm ta zgjedh burin, po ka di që ka marrë Rëp, plaka rëp, ime. vesh, ti qyrë plaka këti të tregu e zju, po martu me Nebiun, po ky do ishte në një shofer, në një vari Na kars. gipi qift në bio mbyth, na gipi o kar. Nagip, o Nagip, sa emër të vështirë ke, o, bro. Në bio, qift në bio mbyth. Në bio. Kush është në bio, thash, tem, pa e kos. Mos ka kap, thash plaka, na i dash dorë kre. Nebiu. Thash kush që e ka ky tani. Inshallah ka dhe ky lek, o kos. O shakari, e vera, i pa pa. Inshallah thash ka dhe ky lek, o kos. Nebiu shkret, rëm në Kush është thash ky Në lek? Gip e ka, u ngatrova, po mirë, në Gip, në Bi, so jo. Jo, se plaku Metit ka lek me të thym vdek familja, ka lek familja Metit është shumë. Plaku Metit, rëp ma ka pagu edhe biletën, më ka çu dhe në aeroport, ky bythshiri më ka lënë në rrugë, ky varikars. Po që të bëjë me ty? Ar vari kars muti se plaku jote o burr pa ti e pyt shirti ke ngjan nga daja të vari kars. Ma kaj ka ku gajtë ne. Ke ngjan nga daja të vari kars. I ka ngjaj dajës, e ka pret kokën dajës madh ky karjer. Nebiu. Nebiu shkret. Rëp dhe motra, pra nëse nuk ka burrë. Rëp kam shumë respekt o met për plakun tat, më vdek motra. Ferrari i Nurit. Për plakun tat dhe për plakën tate. Po ti Akil Perandori. E merr për keq ky kari, kuj Sa e ka 488 që kjo 488 pista, o më të Po 500 s'ka ble Ferrari ky kari, a e shef o 500. Pista, jo 488, 488 nuk i hypmi më. O shoku, ku e ke X5-ën, e shite rëpe? Jo, unë garazh e kam. S'ka shans rëp ta kesh në garazh, shansi zero. Familjet e din atë, kush i, e din kush i gron makinës o të Mos e zë hiç në familje, nxirre ku e ke. Po kokë dënarës, tani do me, me, me thonë, e di kush i gron ma X5-qit. Po jo, unë e di, unë e di që e ke të familjes, po po them a e ke mo, nuk thash mo kush i ngon. Ka më vlla, ty i pi kalamajt e kozak. Në X5 funit kalamajt, në më rëp ta. Po pra. O Meto, me rëp shpije, nanë motrë je shoku më i mirë që kam pas në në jetën time. Sa do je bythshirë. Gjithashtu. Po ti a kime Sa do je vari kars, po prap je shoku im më i mirë. Ta Mos ma karin, ti a kime fol këtu pa lidhje emra. Mos ma karin. Se ka me ti komentues, mos fol këtu pa lidhje. Ja u qifsha motrat atyne që e shkruajnë gjë të keqe për mu, kushdo qoftë, edhe në një që është shu si me emër, thuj ta shi grun mu në pjell, thuj. Ta shi grun, thuj. Ta shi motrën në pjell. Na allia s'na ke, thuj ta shi motrën, katër gora. Që kush erdhi? Erdhi Mirveti, për këtë që po flisja çfarë, e njeh Mos përmend emra o kar. Si mos përmend emra, vëllezërve të mi ja u përmend emrave unë. Që kam vëllezër, Mirvetin, Fatlumin, e di Mirveti. I kam vëllezër o met, jo shok që i njohim kështu, vëllezër, vëllezër. Ore kar. A ka më të fytyre? E me se përmend emra, o fytyre. Selam alekun. Alikum selam, elhamidullah. O balli. Selam alekun. Me Glock në dorë. A ke pa një tip me thonë selam alekun. O balli, mos gjyme mos çaj. Elhamidullah. Elhamidullah. Boom. Ha, yes. No way. Elhamidullah. Boom. O bal. Sa i shumë shumë janë non. Ku ti a kari më karë, se jam i, i martum, jam me dy kalamaj, për qa me qenë i bukur, E, karë. kozak, du të më diçka ty, sa, sa, për kokë familje që më ka ra sot në mend. Ha? Për kokë familje sa, sa që më ka ra në mend mu diçka për ty. Sa Po me qa fal, malli pidh motra kam sa pidha, me ja fal që qifsha je ro. jetë. O, Po o, o, qifsha ore, motrën ti që ke përzi, qifsha grum pidh. ore, sa me fat është ky kari, bori lek, kur bori lek, bori edhe nuse, se s'ka, ti s'ka desh kërkush, o kar, e Në nami dula. një minutë, okej, në gjoj i, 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 i sekondo kar, në gjoj shtu, vetëm një minutë në gjoj. Unë, unë në kar, edhe me qenë pa lek, unë jam pidh some. E di. Unë jam pidhi some, sa shesh atë fytyrë, unë du zoti me më lënë vetëm gojën, edhe trunin. Gojën jo, pra atë punë bëje ti. Atë punë je ti. Unë du vetëm të kem me fol, e të kem trunin. Pastaj se jam në karrocë, a se jam i paralizum, a se jam... Vetëm du t'jem. T'jem diku. Po menjen du ta kem. Edhe gojën, prap gojën. Edhe gojën që të flas. Jo, goja nuk është problem se ja shirë. Edhe gjujt, edhe gjujt i ki stabil. Jo, jo, shkruj, nuk ka problem. Gojën le të ma heqin, që qiro. Ja, shkruj. Bythën, pra. Bythën e du se du të dhjes. Ore kar, qa i po këty shumë tum? Po kam heq mjekrën me ja qifsha rëp, se jam shumë tumë dha. Po më s'po më pëlqe vetja, më të t'ja shi rëp. Unë i ki pas 400 me fytyrë, pse je ka do kar? Po hosha pra mjekrën, fitova 7000 euro më kar. Nuk ishin mjekrë, ato ishin 400 o kar. Po 400 me thash pra ti heq. Si, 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 si Tom i Jerry, aty naj Jerry që i ka tu, nin, nin, që kar je ka tu. E, pash kokën e familjes se ma kujtoj njoni, si u mshefen do llap atëherë kur pi ma. Ore, le ti, po, në gjo mu mirë. Ore, kar, në gjo mirë. Unë dy të diçka ty. Ti je Si u mshefen do llap o kar, tu net burri 3 ti je orë në djalë i dollap, mirë më e kozak. no kar. A, a, a folim tani si O, kozak. Kur kam pi mall me këtë çuna ka qenë ekstremi, ajo ka qenë Ika ekstremi. kozak, ika. Jo, jo, mirë, okej, më fal, më fal, më fal, më fal, okej. Okej. Jo, jo, s'ka pije çuna, s'ka s'ka hyrë në dollap, jo. Jo, jo, ju nuk puna në dollap, po kar. E para, unë me ty u futa këtu mrena për kokë çunit, më pëlqej biseda, ishe shumë serioz. Edhe nuk.